Prejmbrëmjes së djeshme, disa qytete të vendit kanë qenë në pushtetin e një mjegulle të dendur, e cila ka mbuluar shumë zona, pavarësisht motit të mirë dhe të kthjellët të këtyre ditëve të fundit. Në Durrës, ky fenomen ka ndodhur mbrëmjen e djeshme rreth orës 20:30, e cila përkon edhe me orën policore. Mjegulla e dendur ka mbuluar të gjithë qytetin, ndërsa të shumta ka qenë videot që kanë qarkulluar në rrjetet sociale nga banorët të qytetit bregjetar që kanë pasuruar në kohë reale të fenomen. Ndërkohë, edhe mëngjesi i sotëm është shoqëruar me pranitë të madhe të mjegullës në qytetin e Durrësit, ndërsa në disa qytete tjera, si pasojë e dendësisë së mjegullës, nuk kanë munguar as problematika.